Sara Gjordini ndan fotografinë e parë me barkun e rrumbullakosur. Ish konkurrentja e formatit të Big Brother VIP Albania 3, Sara Gjordini, në lidhje brenda shtëpisë krye dhe marrëdhënie me këngëtarin e njohur Bardhi. Pako pas daljes së tyre nga shtëpia, çifti ndau me publikun një lajm të mrekullueshëm që së shpejti do të bëhen prindër për herë të parë. Qëpresa e kohës, Sara ka zhvilluar tepër pyetësor në Instagram personal të Instagramit, teksa shkruan në lidhje me çdo gjë të mundshme. Këtë herë Sarës ka ardhur një postim kaq të ëmbël për të gjithë. Ajo ka postuar një fotografi teksa duket me barkun e rrumbullakosur përbri e shoqëruar me një sy. Mos e merrni më sysh kur të shikoni këtë foto, thot ajo ndër të tjera.